Me siguri se cili prej jush në momente që dëgjoni fillimin e këngëve të saja, e kuptoni se për këndë është fjala. Në një superstore për një prej këngëtareve më të dashura për të gjithë ne, Vera Uruçaj, e cila sapo ka ardhur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të keni rast të ndiqni një material me të rreth jetës së saj në Amerikë, gjithashtu të rejave, familjes e tjerë e tjerë. E ndjekim bashkë në vijim materialin e përgatitur nga kolegu ynë Florian Halili. Ikona e hiteve të padiskutuara si Lujmi Lujmi, Hallamaloke, Pombon Zemra, Rak Tak Tak e shumë këngëve të tjera më në fund është e gatshme të rikthehet me ujrat me të cilat u bë e njohur për publikun. Mitrovica ishte dhe mbetet qyteti sa i dashur. Aty filloi dhe aty vazhdoi çdo gjë sa i përket karrierës. Por të jesh Vera Uruçaj, për kaq vite në skenë, gëzon shumë të meta e me to edhe pjesët e mira. Për të mbajtur imazhin tim, nuk ka qenë vështirë se e gjeta vetë. E bëra vetë, edhe ende e mbaj, zdi sa po arriti atë, atë qëllim po. Oshtë edhe randë pak, se shumë seneve du t'i them lam të mirë, ndështë ato cilat jonë ka njëherë të relaksot njëri ju, mës t'i jabë vetë vetës shumë rëndësi, nuk po di, po kjo puna jone kërkon atë, t'i jabësh vetë vetës rëndësi, t'i jesh ajo që je, t'i prezentosh, ashtu si kur që je. Tashmë këngëtare ashtë më në mosh, por kohën kur ishte në top karierë në saj, kishte çdo gjë që dëshironte, por detyrimisht diçka i mbeti peng në muzikë. Së pari këm pas dëshire dhe me mësu një instrument, ndonjë instrument. Sa ja fillova, nuk e vazhdova shumë keq. Ajo shumë rrigë më kam bitë. Se qaq e ndi vetën edhe nduhët një instrument me më shoqëru, se shumë herë jam edhe e vetmuar, edhe më duhet shoqëria e ndonjë instrumentit ose ndonjë këngës ose e kisha shoqëru vetë vetën. Me qenë se djalin është zhanri tjetër, ashtu që ka njëherë nuk kena kohë të jemi bashkë edhe të më shoqëron ndonjë instrument. Vera është duke menduar të rikthehet prapë në skenë, duke i ribët të gjitha projektet e saj në një tjetër formë të shoqëruar bukur me një koncert në Mitrovicë me qëllim bashkim në qytetit të paktën për disa orë koncert. Asnjëre nuk e lejo, nuk e lëshoj. Asnjëre nuk e lëshoj se e dua skenën. Jo me lindur për skenë, po më doket, nuk e di, ashtu thanë të shumë. Njerëzit shumë adhuruosit e mi, edhe në skenë jom do t'jem edhe do të realizoj shumë e shumë projekte të reja. Vera ishte dhe mbeti ikonike sa e përket teksteve që i këndoi, e një ashtu edhe veshjeve. Një nga këngët që u mbajt mend si për tekstin, si për paraqitjen, ishte Lujmi Lujmi dhe Hallamaloke. Por mbrapa kësaj kishte një histori të veçantë. Interesant, jo diçka them unë jam unike apo çka po di. Lindi ashtu se veshja jo në kompjuter është çe bukur. Ma propozoishin e ndjera me gjmija dhe shumë i kesha tjera që i kom. Ka veshë një, për shemull, një pjesë veshjes tonë komptare. I anullojsha. Se, unë e zdi. Se isha, për jo, ma nuk jom inë që nuk i veshë ashtu që boha tash. Po, tani, kur e këndova këngë, kur e bora për, po ndoka të incizova për vitri ishte, atëherë më rronë menë, pëse unë mas të realizoj me veshjen komptare. Edhe i bona vetë ato, i provizova lullet, i lekun më dha vlora që e të shëndes. Edhe ashtu dimi, ashtu i mora pe i vajzave që ishin folklorit. Tani të largohemi nga qyteti për në apartmentin e këngëtarës në Mitrovicë, ku do të ndryshojmë edhe temën e bisedës duke u futur në diçka më personale. Amerika për tash e mbi 20 vite u bë shtëpia e familjes këngëtarës. Nuk e haroj asnjëherë dhjetorin 3. Ai ka qenë një çishme, çishmo shprej, nuk e di. Ai ka qenë një e nesërmja jonë. Mendoj, nuk e di, diçka e re për ne, jetë e re për ne. Që as vetë nuk jonë kone e vedishme, as sunaja, se veni ishte një bebë, të tuja bebe, 4 vjetë, 3 vjetë, 3 vjetë.
Nëse shkumat je dhe këndum, po filloj lufta për fatë keqë më sa ditë i muja ashtu. Filloj lufta edhe në bendëm aty, për fatë keqë. Unë e patë të dëshirë të kreme njerë, po kretë mi shdo këmë këtu. Kretë mi kanë shdo këtu, të gjitha. Shtëpinë, dhe që ku jetova, vetëm një vjetë, sa e ndërtova, sa e regulova. Provetën time, po nëse që e zotin edhe shëndetin edhe t'jem gjallë, ta. Vazhdojmë jetës tutje. Të gjithë e dim që Vera është martuar me violinistin dhe këngëtarin Sunaj Saraçi, mirë po jetë atyre nuk është gjithmonë shoqëruar me sheqer. Këngëtari pati kohë të vështirë duke luftuar me sëmundjen e kancerit. Zoti është i madhë dhe shumë në dobre. pati shumë fatë. Edhe falënderit Zotit së pari dhe miqve tonë që në kanë përkrah, që në dhanë. Shprehje, vërtet, patëm një doktor shumë të mirë, cili e bëj operacione dhe kaloj e të rë. Mirë shumë, asu shfaq, ajo smundja ishte vetëm në pregaditje të shfaqet, po fatë. Falënderit Zotit. U harovt ajo emën asaj smundje se askush më së provot ashtu. Askush kam dëshirë më së provot ashtu. Fal dashurisë së këngëtarëve, erdhin në jetë fëmiju i tyre i vetëm që për gjeneratet e reja është këngëtar i dashur. Seven Saraçi që një ashtu zgjodhi rrugën e prindërve. Ajo në gëzoj pa masë, s'ka klasikën e ka, edhe e donë, edhe vazhdoj me klasikën, edhe... Po, nuk e di qka dyshoj, a shoqëria, apo profesorat, apo nuk e di. Dishka që ai u preorientu në R&B hip-hop. Me qenë se piano nuk e ka harru, se e donë të shumë edhe e donë ende. Nuk e di, unë e dua si klasiken, shumë e du klasiken, kom dëshirë të rikëthejt, po. Mirë është, e ndinë vetën mirë edhe ajo po më pëlqen të ajmë. Në një datë tjetër e në një lokacion tjetër, Prive do të ritakohet me Verën dhe gjithë familjen e saj.